një person u njojt me një vajzë në pub në weekend, në basi kaluan disa orë të këndshme në efektin e alkoholit, me duan të vazhdojnë dhe pak në tutje. Në zonës. Vajtë në një motel për të kaluar pak momentet të këndshme. Vajza sigurisht, pak pas tërstore, direkt u gjyresha juri për të bërë teka shaur ose dursi, thonë. Dhe djali që ushtirin krevat, nudo, dhe prapë derën a gjithë del nga dushi, po fshirë ku shikon personin, miku në vetë, shtirin krevat, po mbi organet seksuali, kështë edhe një gazetë. Pa tha, qëfar bën këshu, tha? Jo, dini shumë mirë që media i frynë gjera. Një gjyqi ishte mësuar që çdo mbrëmje nipshin në vitaminën e gjumë, prallat të bukura të kësut kuqes dhe të qerosit, masi ishte mbaruar tema e këtyre dy subjekteve, vendosi që një natë t'i tregoj nipshës një histori me temë nga lufta nacionale shqiptare. Që kishte qenë gjyqi partizan? Po, dhe ngjarja fillon dhe kështu. Një natë ftohtë dimri të keqë gjyqi, ne u përplasëm me armiqë Gjerman dhe ata na zunë robë, një qimë partizanë. Ua, tha lipë, që dhe partizanët zjero, po, i tha, kjo është e vërdeta, i tha gjyqi. Po që shëndodhi, tha lipë. Komandanti Gjerman tha urdhërovi që të një qimë partizanët të ndajë në dy pjesë, nga 50 e nga 50, ku dha urdhën që 50 i përshkatoni, 50 ja u vini nga mrapa. Dhe një piqin beti a bidur, tha, po ti gjyshi qatë të përmë, tha, gjyshi ishtë me atë pëzjeqen e parë që përshkatuar. Me përshkatuar. Gjefej të luda. Një burë që e kishte grua në 7 zanë në muajnë e fundit, e shqetson të përsëri dhe i kërkon të përsëri të bërë një seks. Po, e kështë në muajnë e nëndë? Po, në muajnë e nëndë, në muajnë e fundit. Për në seks? Edhe ajo, po, dhe ajo që i thot të lutëm, se të ashtë në këtë muaj i bëm dëm edhe fëmijës, që është, po, ka mënyrat të tjera. Ju mund të merë një lek, t'i shpenzoni, thot, të shkoni në pazar. Shkoni me prostituta? Po, me prostituta. Edhe ajo që merë lekët i rarë. Fatit, dirë nga shpia kur këthejt shumë shpejt, ma zhë, pse ka shpejt atë pazar e shumë larkë? Së mund është të vijan dhe në pazar, tha se sa më pajo këmë qia me lekë dhe duar, tha më tha, ku jenë isu, këshu shu i thash, i tregova njërë. Tha, pëse të beshte në pazar, tha, hajde këtu, tha, ja, tha në shpje këmë qia, tha. Edhe grua që mbeti habitur, tha, pa lekë, tha, mi mori dhe lekët. Eshtë grua shumë e poshtër, tha, pëse, kur ka qenë mbeti shtatë zanë, tha, unë burit asaj si ka marasin lekë. Qëllove njërë në plajsh, tha, prindrit, pa ndaj them që duhet jenë të kujdeshëm. Ishte një deputet me një klasë montore, ju qëlluan nga bina të afërë, ke prasysh? Edhe fëmijit i kishin lëshuar në rërë, pa shumë nudo, të vejgjër, si shmajnë fëmijit në plajsh. Edhe i berë për shtypje këti deputetit, i tha më falë, tha, në moshatari kemi fëmijit, tha, po, kytën i si ure ka pak më të madhe, tha, kytimi ka të vogër, tha. Po ti i ke dhe lek, tha, i ble dhe lodra, kytimi me qëtë lodrë, tha, me këta lodrë di. Po që gëtë, pa! Kyste njeri ca deputet, sini me pun të karit, tha. Mose pyet, i tha, i deputet, i tha, është bërë kari si qunat e rinë, tha, i gjenë punë dhe zdo të punoj, tha. E, nami me bizon pavë, tha. E mërë veç kështë e bërë, tha, vaki, një plak i thot një pëshës, po ja gjete këtë kokrin që ka dalë gjyshi, tha, nese në mëngjes, tha, e di veti të shpërblen gjyshi, tha. Të zgjo, është, tha, po që jasë teku, lërë gjyshi një 10.000 lekë, shta prishish për qef, tha. Vajti një pësha u vërtita në për farmaci, kur ja soli, falimderit, i tha. Mos haron nese porosin gjysh, i tha, po të shketje. Qojt një pësha në mëngjes, kur shikon, po që asteku, dio 10.000 lek, po ishin 100.000 lek. Gjysh, i tha, të kanë lënë dhe sytë, tha, pse më të përfti, gjysh, i tha. Po 10.000 lek, më the, tha, kur apë, nërita e asteku, në tha, ishin 100.000 lek. Mos e vri me një të përfti, gjysh, i tha. Gjysh, 10.000 lek, gjur, i tha, po 90 i shtovi gjysha, se u kënaj dhe gjysha. Bizor power, Tre vjetë që ndihte njerë në përta qështë, ta kam një ofertë të mirë, tha, ma se qinde do, në fundi ta kam një ofertë të mirë për në bëth, tha, 3.000 euro, jo, i tha, e zbe. Kulli pak se. Po 4.000 euro, jo, i tha, e po në 5, tha, si ngrijem do të me, tha, këj shketi. Do të ju prishmendja me 5.000 euro, asaj për në bëth. E mori e njëti në event, e këthe u mrapsh, ja kërciti, mos, i tha, qark, e ke në pitha, e di, tha, po sigur e ben pazari për në bëth, tha. Po në bytë kur të kem leke, do, këtë i gjejt ashtë i këtë të një, e që ju pa leke, e kuptonë.
bilancin javën e parë të martesës, se ishin ndarta. Bera gjendë më të bukur, tha I pari, tha pse e mora nusën nga ana ime, tha. Qa nuk më ka gatuar, tha. 18 lloj gjella, tha, kam lëpir, thonë, tha, aq bukur, tha. Ama duke që ishte nga fshati, tha, më fali, tha. Vetëm në kreva, tha, se isha berin pare, tha. Rua thaj tjetëri, po imi, tha, nuk dinte të skujtas një vez, tha, më odhi uj në vend të vaj, tha, me zi e shtyva të më darke, tha, ama vajte me krevat, ajo bende ma gjitha, dhe ishte, u tha, I pari për njeshe, tha, burazire, bem këshu, tha, hajde am nga mua për të qirë që im nga ty, tha. Në shofer nga fjallë të eksportit, pa? Bende një rrugë belgjike, këshu, pa? Kër ishe në fillimet e veta, u fut gabim, Në një rrugicë kur rinin ato me çmime të shkrojtura këtu. Prostitutë. Po thuaj se nuk është fjalë. Pra ai vajte atje dhe I doli rrugica e prostitutëve. Ah, dhe ju sulën ato për njerëz, si thanë klienti I risën se kishin njohur. Edhe mori një nga ato që ju dukt si më e mira I tham, sa keni pas dalin I lutem. Po. 50 euro I tha ajo dhe do bëj unë çfarë të duash. Ëh. Ua, tha ky nxori portofolin I dha 50 euro I tha hajde më shkarko pak më unë. Dy nip që ja odhën gjyshit në çanje këshu viagër edhe po e ruanin. Pa, filloj efektin ajo, vati me vrap në banjë, gjyshi kur deli shte lagur I teri, I kishë bërë shurë në brekë, tha, gjyshi që ke beri, tha në ta. Po vajta për të bërë shurë, tha, e nëzora, tha, së më dukë si kari tim, tha, e puta prapë, tha. Kujtoj edhe një histori tjetër e bukur, ishte një quniri, edhe me që e fejuara I qëllovi që ti ishte edhe mësuse dhe ti shionte të dyja festat, nuk gjeti kartolinë të përshtatshme për t'ia dërguar, po gjeti fotografi nudo të një femre, dhe në njëra kofshë shkoi të gëzuar 7 marsin, në kofshat tjetër gëzuar 8 marsin, dhe I erdhi përgjigja nga e fejuara, po të presë të më vishmi disë dy festa. Dy shoqet e ngushta, pini një kafe dhe tha kam rëndër, njëra tha, kam rëndër atë me të dashnorin e fundit, tha se ka shumë lek, tha, dhe më ka shditur shumë, tha. Po. Dhe në Dubai më ka çuar erën e fundit sa kishim ca ditë në me pushime. Po. Dhe erdhi kamarieri që ndërpreu muhabetin, solli kafet. Edhe vot kjo zonja e parë që kishte shëtitur botën, I tha këtë tjetër, më I kote të pyes apo ky tendi të ka çuar në një orgazm, tha, ku ka lek ky, tha, vetëm brenda për brenda Tiranës u çon. E voli orgazmën për në qytet. Kryet qytet, kryet. Po dërboj me një neprift I burin, tha, mos. E ishtë, tha, I bënë një gjithë, tha, talera të unë. Do t'ju prishmendja këti loqes? Erda unë, qërë, tha, bërë dhe alkoholin, tha, dhe kemi qelbur, tha, nga më njëzi në dakë. Kolaj, tha, fut e kokën atje dhe bërtit, tha, dua të le alkoholin, ajo. Vete fut kokën, ajo, jetë tja zem me kulara, I prishti, I futit e qirë në bythë, I tha, mora vesh e pive, tha, ta apa në tërfshatin, të kam qirë në bythë. Jo bre kulpi me unë pandaj erë, ta jo pipo të shetë. Prita ta shokët në klubit të vinë dhe I shikon dhe nga larkë. Ajde, jo, rini, rini, bërë. U apnami, e la filani, si e la në prifti, filluan burat me ratë, tak, shak, tak. Me di vetëm I fundit në klubit fshatit. Po këta ta si u raduan këshu. Po e la në vajtë në prifti, po të vetë edhe unë, ta. Vetëm ku të pitha, klubi bosh, një një muaj, dy muaj. Tipa ju ishina dhe pronarit të klubit. Kër një ditë kjo gjela I fundit, a për zdola njerë, ta zhbet, ta mbyllur nga turpi këta të tërë. Kër vete I gjenë këta nga e para, të tërë të pirë. Hajde, I thëri qënë ti, jo, jo, I thërë qërë se. Hajde, më ka gjëta se vdi që priti, s'ka kujti të regonë, ta. Një grupë shokës, I thoshin shokët të tyre që Të kemi parë me atë mbrem me atë pederasin, tha, nuk do rishme. Me ke, tha, me filanin. Pse, tha, se është pederasa, edhe qarë se është pederasa? është pederasa dhe nuk do rishme me atë. Edhe ky, tha, nuk ka tre muaj që e qi në bytha, I më thot, jam mekanik, tha. Ju prish makina njerës ose besa ndi nga veriu, e kumëton. Edhe... Dollën dy vlezër, do t'i njeri kishë punuar në Greqi dhe mërë të vesh nga makinat, Ja regulluan asaj në dritën sytë ora, tete natës, po e rësoj. U gëzua e që unë desë maqina ishte gati për rukë, tha unë e di qarë do një këtu në mes të mali, tha do t'ja ule nga njërë të dyve I tha këtyre. Po tha do vini dhe këto, tha dhe ju nëzirë dy prezervativa, ja u vuri. Qa në këto I tha njeri nga ta vli? Tha për nëjë shtatë zani të pa dëshiruar, tha nëjë së mundi e kupton. Ju vuri nga I klep të dyve, që u vla I mafë.
E qio dhe i vogli, ne si maqinën a iku, në bas tre ditër që i do të vla i vogli ti të madhit. E me plasi kari, mua, nda që të metet me bare, nda që mos metet, unë do të ajtë se me betë qura. Ishin vena, po, pa i jetë. Ishte festa e gruas edhe një 4-5 bises men ngre nga këta që zdini ku i kishin lekët, mas i kishin e quar gratë edhe me që ishte fest, vendosën në bërë një darkë me njeri tjetërin, po për të shërbyrë më ordhe një shqiptarë. Të shpjë njeri. Se s'do qojmë, i tha të nga shërbejmë, tha njeri tjetërë, më mi marim dhe këte, tha. Shqiptarin që ju bënd ato me zerirat, si i thonë këta grekët. Karlishet. E, karlishet e që. E u othi pari, tha, 10.000 euro më mori, tha, po pse me qindo ka shumë, i thash, tha, e kam darë mendjen, do ishkan dhe nga netët e bardha, tha, për të bërë festën, tha. Po su lothi, tha, 15 më mori mua, tha, tjetir, pse, do ishkan dhe nga ishu da i vajin, tha, në kisë semës ku ishin, 10.000 njeri, 12.000 tje, mbaruan të tërë, nga e kishin njësër gratë, dhe s'kish metru njeri pjesin të shqiptari, që ishte duke për mezet. Talin bjullë me. E, do një talin bjullë. O bura zërë, po ti tha, më gjbere me gruan, qarë të bëjnë? E njëse që kundi për fest, të tha. Po jo, bre lalë, këtha, ku kam lehë unë e që i vetë, tha. Dhe pidi e lë qepë, në gjënë të. I thotin shogje, s'kam qepë nga të stilin me të lëpirë, tha, po. Vinë këta me shkujt, tha, dhe sa fillojnë, tha. Më thonë, i të vjenë rqep dhe ikin, tha, i thotë, apo që nëftohë në bytë, a jurë në Facebook, tha, që atë faqen e meshkuve që nuk në asin, tha, i pa i për në asja, ta bejnë ata si të duash. E gjeti një asho, engrë dhe drek, i tha, ti e more veç që kam qepun, ta bërë më burazeni, tha, i si të ke qep ti, tha. Unë gjitën lartë, filloj këti binde me lapë, pa kaluar asë 2 sekonda, tha, jo, tha, së vazhdoj do të pëseta, për ty të arka e rqep, tha, për ty të jenë. Nga ta që nuk të masin, ta të gjitha të të shneti. Po unë për të nuasin, nuasin e mutë, apo për më digi në sypti dhe. Dhe një person në kishën e pripti dhe... Krishtera i person. Ha? I krishtera i person. Krishtera, më, dhe sa vetën kishë i krishteri. Urdoj të shepritu qalke, sa, më kam i halë të matha, që ma dredh gruaj e. Më ndaj, sa pripti qalke, preta po më. Po të ndajo pripa, po ku gjendo tjetër, unë tha, në këtë moshë jam, tha. E po mirë, po qarë edhe në muaj, njësë së të marrë veç, tha. Jo më kohë, tha, edhe të rëfesha e njërë. Kalonin ditë kjo prapë në kishë. Po pripë të erë dha prapë, unë tha, e zura prapë. Po ndajo më të porosita njërë, tha, pripë. Po si të ndajo pripë, jam 5 fëmijë, tha, më të ndajo, unë i shkretë, tha, ta 5. Baj. Po se ndaj, tha, që të themë. Prapa bazin të netëm, erë dha, unë tha, e zura prapë, pripë. Ore ndaj, tha, pripë, unë të sarë, një mirë. Një ditë, sa për bëj gati këtyj në kishe, pa pristi me mishtë syrit. Ajde dhe këtu i tha, më se kam vrarë me enden vjetër natën për ty. E, tu bërë sa prif, qarë tha, ki tha u gjendit do ndrosh feta. Si do ndrosh feta, do bësh musliman. Po pëse prif tha, po bërë musliman, tha, nuk do ma dredh me gruaj, tha. Po e për të dredhur do ta dredh ajo, tha, po të vesh ti qarë bjuthu dhe hoqës, si ma qarë mua, tha, se mbete vetëm këtu në kishe. Vleze që ju kishtë vdekur mamaja dhe ju kishtë metur baba i ve. I vete mendja njerit një tim, emigranti ishin, thot, ta marim baba në sa koktej, lërgon dhe mendja dhe nga mamaja, dha, i mushën mendjen e morën baba në të rinjë të sako në emigrim ku rinjë një tim. Dhe si këllon sa ko njeri nga djemë kujtojt i thotë, baba i mos ka dhe nevoja, këshu fiziologjike me që ka vdekur mamaja. Pa di ka që kohë? E marim baban e qojnë një nga do me drejtë kushe. I apin urdhë atyre, sa bën pagesa, vetëm baban të nëjë nashin. Kër del baba ishte i shkriptozë i gjithi, i sa djeme. Së po kuptoj një gjithë, ajo mamaja juaj vetëm për buke ka pasur gojë. Një quniri që buante nga sëmundje e shekullit, sida ose as, si thonë, gjurë ndërkomtare, i du të qokë të vetë, i cili kishtë mbaruar për mjekësi, i thotë, nuk të vjen gjuna për mua, nuk të më shpëtojsh, thotë. Së të shpëtojnë do t'i thotë, e shi së mundi që po e buan tërbota dhe nuk po e gjenë shpëtimi, tha, unë, se të kam shokë, ta duhet a bej për ty. Po të lutëm, tha, e më qunë i ri, tha, më shi, më së më bëdhe. U kujtua një ditë kjo, thotë, ajde, tha, se, e kam vrarë me njën për ty, tha. I në dritë të sirë të shkreti, të urdo, tha, do vesh në plajsh, tha.
Dhe ditën e parë të plazhit ta dëmulohesh me rrerë, tha deri në gavilja, dhe çdo pikë të plazhit do të arritesh nga 40 gishtë, nga 4 gishtë, derisa rreu të afrohet dhe të vinë në fyt. I ndrisë sy ta shpëtoj, tha, me këtë rekomandim që më të ty më tha. Nuk shpëton, tha, për të shpëtuar, po puna e që të mësohesh me dhe unë që ta një, tha, avashën. Një fëmi i rritur i jetim kujton të se baba Santa ekziston të e vërtet. Baba Gjyshi, viti 3, që vinte me lodra për tërmo klushet, mendoj të dregon të një ftesë falenderimi edhe një kërkesë të vogël, sigurisht që kërkojnë voglushet. Midis të tjera me i kërkoj $100 që të feston të dhe aju, si tër voglushet e tjerë, me që gjendja të ekonomike ishte shumë për futur e mbaruan. I thot, baba Gjysh, më ndimo dhe mua me $100 të blenë e lodrë në një veshje për festat e bukra të fund vitit. Edhe e mbyllin një zarf dhe e dërgoj me adresën e merë baba Santa. Një gratë e postës, si që janë kureshtare, që hapin shdo zarf. Apo dhe zarfin e voglushit dhe filluat të qeshin me njërë tjetë dhe sa fëmi i qitë dhe i pasër, kujton se baba Gjysh ekziston vërtet dhe i ka kërkuar $100. Po me që s'ta ka bërë vaki në njërë kjoj rast, a mund të ndimojmë ne këtë voglushin edhe se cila nga gratë e postës vërri dikush $2, dikush 3, dikush 5, dhe me ato mundësi ju mblodhëm $50. Ja futëm voglushin në i zarfi, thonë që urdoj ke nga baba Santa, sa u gëzu nga voglushin kur api zarfin. Me gjitha të u të rëndit pakur, nga shumën $100 që kishë kërkuruar baba Gjyshi, gjeti vetëm 50, gjeti rasin dhe i ktheu përgjigjene me njërshme, i dashur baba Gjysh, u të falenderoj shumë për beqeshin që më dërgove, pa ato kurbat e posë që kishin hapur zarfi dhe ma kishin marrë një 50. Nga ngjarjet më të bukra që mbaj shumë kujtime, më thash, me Rolandin, po një nga skenat që edhe sot e kujtoj dhe kudo që ulem më thonë na i trego dhe njërë na i përsërit edhe bërtet me kënaqësi e kujtoj ne ishim duke gjiruar në Selanik në Greqi një pjesë umor parlamentar që e atere bërë fjallë për biti 93-94 ishte kjo momenti që flinit dhe bashkë të 2010 ishte kjo po dhe në i kohë që komplet trupa në basë një ditë e gjirimi të lodhshme binin të flinin ne atere zgjoheshim për të bërë një atë jetën e natës si na mungonte në Shqipëri dhe vendosëm të delim në mes të natës, në orën 2 të natës në Përselani. Të brithni, të brithni. Të brithni. Se kishte dëshirë të ecte shumë. Po. Kishte dëshirë të ecte dhe degustonte. Shijonte dhe i gjë nga qytetet, po. Atë ditë nga që kishim frikë se po e eksplorojnim për të parë Selanikun, vendosëm të marrim taksi. Po. Dhe dolëm në Përselanik dhe erdhi momenti që do ktheheshim për në hotel. I thash unë të lutem Landit se ti nuk di dhe mirë greqisht. Unë që isha prefekt në atë fund, thash unë me shoferin do komunikoj vetëm unë. Në regull, ishim disi të lodhur e kepre, natë e madhe në për klubet e Selanikut, dhe unë që ulem me shoferin për para dhe Rolandi që rimbra pas e diles. Të lutemi, thash unë dhe njerë po të porosit, ti zluet të flasës, se po na morën veç që jemi shqiptar, do në qoj në polici, pashaportat si kemi me vete, po fati që unë mu dha dhe mora kartën e hotelit, se zdija si ti thosha dhe taksis, po vetëm jas gjata taksigjiut në hotel Rotonda, ku bëhe fjallë, ku flinim ne, dhe pa bërë taksia... Se ishte problemi dhe si do kthehesh. Po, normal, i kisha menduar unë të tëra, që edhe mund të ishim dhe të lodhur, si që lodhur. Si që duhet të ishtë lodhur, normal. Dhe Landi që ullet në Sedilja mbrapa dhe unë me shoferin, makina unë ishtë taksia dhe pa bërë ato metrat e para, shoferi që na pyet me një pyetje provokuese, tha Albanikos. Ju njofti? Na njofti. Dhe unë që i them shofejt, oqi. Dhe Landi nga mrapa që i thoshte, bravo se ja dhjeve bukur. Bravo, bravo, bravo. Mi më thash, atë porosita që më sfolë që i thash, unë se, jo, mirja bere, se e pesi nga tha, jeni Albanikos. Po a i e tha Shqipë. A i e tha Shqipë. Nese, bere dhe pak metra makina, filloj pyetja dy të shoferit. Kësere e një tha, oqi, thash unë. Si tha, si tha? Kseri e Lenika, dini të flisni. Kseri e Lenika, do me thonë që adini greqisht. Adini greqisht, ta. Edhe unë prap përgjigje në majtë gjusë, oqi, thash. Betëm oqi di ati, normal. Të lumë të më tha mua prap ja dhjeve. O Landi, thash unë, të lutë e mos folë, thash unë, dhe do nga bësh në një gjë. Jo, jo, mirja bere, pesi pyeti, tha, adini. Dhe, kur makina bëndhe metrat e tjera,
Tash e marr fjalën unë dhe pyes unë shoferin. Po, duhet ta pyesi greqisht patjetër. Palate bullgarisht burazer. Si dhe? Edhe je? Palate bullgarisht burazer, i tha shoferi. Edhe burazer. Edhe burazer. Dhe shoferi që hapi kraun tha, "Të lutem se do më ishni nga puna, jam nga Korça," tha. Po. Morë këtë mëngjesin tjerë në farmaci, thotë, "Na mja 10 nga këto hapit që kanë dalë tha Viagra," i thon tha. Po, i tha farmacisti, "Ja papetoni." Tha, "Sa bën 10 sop, 10 euro," tha. Normal, ndjerë këtë portofolin, jepi qinë që të pathyër. Në farmacisti, ku ta thyër unë që në mëngjes të ashtë? Në po mështë të veqë më duhet, tha. Dhe kujtojt këtë farmacisti, i thot, i gjopë, për balë, tha, është i fruta perime, rruga i ndante. Thoja ti, zotërista, të më dërgoj farmacisti, i thyër ma qikë, se ashtu e ka punë. Këtë kopili, një ta marë qinë që në fut në gjep, dhe vete i thot, ati fruta perime, më tha, i farmacista, na me 100 euro të thyër, dhe pasaj regulohen i më vonë. E ngrej hoqja, kjo nga farmacia, bete, të do pa unë të gjëzë. Një t'i futur në 10 në gjep, kjo në zirë 10 pak mën dhe ato kërcet e ikën. Bas një ore kujtojt kjo fruta perimeve, sa dhe berat e 100 shëndime, qa 100 shëndime. 100 euro për të thyra që du të deshën, tha, që dërgove atë, qa dërgove unë, tha. A ju kishte 100 që tha, po s'kish të thyrë, qa thua, po kishtë janë në dora vetë, të plasin shërë, farmacist me fruta perimeve. Duke u zënë, duke bërë debat, ataj vjen një plak. Këni të gjajtë, kam dhe gjuar kata një apje, vjagre, i thonë, sa të bërë mirë pra shu, sa të japi të gjajtë një, sa, po mbele gjajtë dhe ti një, sa të në qave, kemi pun tjetër, da, ishë shërat. Po sa bërë, sa të gjajtë, po sa bërë, 2000 lekë të vjetra bërë për dy, po ikë, sa të mbaro pun dhe kërcili, dhe gjajtë, thash, këti farmë, filloj shëri prap, a ju kishte 100 euro, po s'kisha unë të tyra, i thash, thyjnë a ju, këj thoshe, jo, a ju s'kishte lekë fare, më tha, nam 100 euro, dhe ti ma bere me dorë, jepja, Ky tash i plaku, atë ndrydhe njerë, unë thatë, këtë gjërë, pa e gjërë, qa këtë i thatë, kemi punë dhe tjera. Jo këtë të pyës, thatë, do këtë efekt kjo, thatë, apja që bleve unë, apo i bleve a këtë, mos mi i gëndem, thatë. Qa thua punë efekt, e gjërë, thatë, a ju në mëngjes të apaj pirë fare, na i futi të dyve, thatë.